Gironi ho? Rat! Ana! Ana, që po bon? Ishte skena me bukur, Ana. Skena moj bukur. Ajde që do bje shi më bon. Do bje shi, do prishet koha. Ajde se na ka kushtuar kjo! 20.000 euro. 20.000 euro, Ana! I keti 20.000 euro? I ke 20? I nuk i ke. Qa ke bërë? Qa ke bërë, Ana? Qa ke bërë? Qa ke bërë? Një sekond, se un kam 4 orë që ju kërkoj juve, edhe asnjëri nuk më hap telefonin. Myshu nuk më keni thënë fare që ka xhirime, edhe un jam pjesë e studios. Pse nuk më keni thënë mua që po xhironi një film? Okej, okay? Edhe jo, nuk i kam 20.000 euro, po kam një real talk për të bërë. Edhe ju jeni sonte në real talk, në rregull? Edhe mos më bërtisni mua kështu, se un jam asistentja, okej? Okay? Edhe un mund të vi në shesh kur të dua, të bëj çfarë të dua, edhe nëse prishet skena, s'ka problem, sepse un jam Ana, okej? Okay? Okej? Okay? Ah, më në fund. Atëherë, kamera? Audio? Ka qetësi? Dhe këtu të vëzit! Ka qetësi? Vëzit të rritë të tërë! Më në fund. Aksion. Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në një puntat tjetër të Real Talk me aventurierët. Kjo do tjetë puntata e fundit e Real Talk-ut, deri sa të rinisi sezoni i dytë i aventurierve, ku ne do të kthehemi me një format tjetër edhe më argëtues edhe... Sigurisht që për ta mbyllur këtë seri intervista, shumë do të kisha në studio producentin edhe regjisorin e aventurierve, Evis Pao dhe Aldo Marku. Faleminderit që erdhët në studio, Truma. Faleminderit që naftove në studio. unë ndihem si në shtëpi. Edhe unë ashtu ndihem. E nuk diskutoj fare. Opa. Kujt ishte ideja që të nisni xhirimin e një filmi pa mua? Ana, e pare punës si na ke prishur një xhirimin më të shtrenjtë që na ka kushtuar shumë. Dhe ti e meritoje që të ndodhte ajo që ndodhi. Ti më mbyllë gojën mua, po unë do të marr hak sonte dhe do ju bëj që të flisni për çfarë të dua unë. Edhe unë aty kam menduar që besoj se do kesh disa pyetje shumë të vështira për neve dhe jemi gati për torturën që do na japësh. Okej. Okay. Ka litarë këtu? Kam sjell një unë me vete, po... Jo, litarë ti hargjuat për mua. Ka ngele një pjesë jetë. Evi, unë po e njësë me ty, me shënë se t'ka ma afer. Ta një të lutë më thuaj, tjerë dhe nga jashtë, bërë një produkt televiziv, nuk ke prodhuar produktet e tjera, shoftë televizive apo jo televizive, më trego pak për veten tënde. Po, Ana, këtë drejtë, unë nuk jam producent, po artin e kam patur shumë pasion edhe rastisht që më dha mundësia në Shqipëri që të realizoja diçka tek till, njofa personat e duhur për këtë punë, ishte një dritare që unë e pash, domethënë një mundësi për të investuar edhe për të krijuar diçka si aventurierët dhe shpresoj se publiku të jetë kënaqur. Evi, më shumë se ti ke dashur që të investosh në botën e televizionit shqiptar. Pse zgjodhe një reality show edhe jo një film apo një program tjetër televiziv? E pare punës dua të them që reality show ishte diçka që mungonte në Shqipëri. Ishte një reality show që solli një farë energjie në lidhje me televizionin. Edhe dyta, mendoj se jeta ime ka qenë aventurë dhe besoj se u bazova pak në jetën time. Edhe krijova diçka domethënë që i mungonte vetë tregut shqiptar dhe në atë rast tregova diçka nga jeta ime. Ti u ktheve pas shumë vitesh nga Amerika në Shqipëri. Ti erdhe enkas për të krijuar një reality show apo kishe një arsye tjetër? Arsyeja ishte që unë kisha shumë kohë që nuk kisha në Shqipëri, ishin nga 17 vjet. Dhe kur u ktheva këtu e pash që mungonte diçka në treg, domethënë si aventurierit. Po dha mundësia dhe thash, pse jo, dhe qëllimi asaj ndek u bë këtu gati një vit që kam ndenjë në Shqipëri. Edhe besoj që po të pëlqen shumë. Shqipëria po më pëlqen shumë. Shqipëria ka ecur, ka avancuar në shumë mënyra. Bota e televizionit ishte diçka domethënë që unë e kam dashur që ty në treg edhe më parë, mirë po s'ishin mundësit, sidomos në Amerikë ku konkurenca është shumë e fortë. Mirë po Shqipëria ishte diçka që ishte shumë e virgjër në lidhje me një reality show. Mu dha mundësia dhe pse jo. Me këtë lloj stili, sigurisht. Aldo, ti ndryshe nga Evi, ke jetuar dhe ke studuar në Shqipëri. Në momentin e parë që takove Evin edhe t'u prezantua ky projekti ose ky formati, duke e ditur shumë mirë se çfarë mentaliteti ekzistonte në Shqipëri ose ekziston akoma,
Si ka qenë qasja jote fillestare ndaj projektit? Ne kisha me shumë frikë. Ne kisha sinqerisht me shumë frikë sepse domthonë që kur ma tregoi Evi si ide, unë bëra ca kërkime në internet, edhe pam disa formate të ngjashme, edhe kuptova që deri diku, domethënë, jemi pak larg asaj gjëje, domethënë, si mentalitet. Po ishte një rrezik i madh. Ishte një rrezik i madh edhe besoj doli me sukses. Ti kishe bërë gjëra të tjera më parë që mund të ishin të ngjashme ose le të themi të kishe dalë nga kjo rutina e mentalitet, nga çfarë background i vjen? Unë kam studiuar tek e njëta shkollë që studion dhe ti. Unë e di këtë, po duhet ta di në publiku. Në Akademi Filmi private. Edhe pas sa jam angazhuar në disa filma të gjatë dhe shkurtër, edhe ca gjëra të tjera në botën e artit, po themi, por asgjë si reality show. Edhe ishte një lloj sfide patjetër. Ishte një sfidë sepse nuk di si të përgatitesh për atë gjë. Sigurisht edhe produksioni shumë i madh, një staf shumë i madh që duhet të mbajë përsëri. Gjithçka. Ne, siç është përmendur shpesh, kemi xhiruar gati 3 muaj non-stop, që është diçka, domethënë, është e konsiderueshme duke llogaritur edhe temperaturat e verës, është. Ne kemi paksuar si fizike, universitet, si master shkencor në shkencat e jetës. Sigurisht që formati është totalisht stil amerikan, edhe nga kurimi, edhe nga stili, edhe nga karakteret. Në fakt, unë mendoj që pjesa më e vështirë ka qenë që të gjeheshin karaktere mendje hapur edhe pa komplekse, siç kanë qenë ata të tetë. Aldo, më trego pak si arrite që ti përzjedhësh këto tetë personazhe në atë formë dhe mënyrë se si janë. Personazhet janë zgjedhur tek kjo studio, te Blueberry Production, këtu është bërë audicioni komplet. Ndërkohë që Evi merre me pjesën e produksionit, pra të ngritjes së barit, të bumerangut, të rregullimit të shtëpisë e gjithë të tjerat, unë isha shumë i stresuar sepse kisha frikë se nuk do vinte njerëj. Nga që ishim një studio e re, edhe ti domthon ti kërkoje dikujt që të vinte të rrinte 3 muaj me ty pa të njohur, domethënë, po Evi kishte shumë besim. Po unë kisha këtë frikën që një sekondë se po i premtojmë famë, por sa famë do kem? Dhe tani që janë bërë super famshëm, domethënë janë mirënjohës. Janë shumë mirënjohës. Duke qenë se shqiptarët e kanë akoma shumë të vështirë të pranojnë ose thjesht të kenë një qasje ndaj kulturës amerikane, dhe unë mendoj që çdo koment negativ që bëhet pa arsye, për shembull pse bën create work, askujt nuk duhet të interesoj pse bën create work. Normal. You know? Duke qenë se shqiptarët e kanë shumë të vështirë të pranojnë këtë kulturën e shturjes perëndimore, a keni menduar ju ndonjëherë që do të kryqëzoheshit për këtë formatin me kulturë shturje? Po, kishim menduar atë. Ne pra atë e bëm, në fakt, aventurierët ishte diçka që mund të thyeshin edhe shumë tabura. Edhe kryqëzimi ishte një pjesë domethënë që ne e parashikomin, e kemi biseduar me Aldon, besoj, shumë që do kryqëzohemi shumë sepse në fund të fundit pjesa e stafit të aventurierëve nuk e dinte çfarë do ndodhte, përveç mua me Aldon që kishim hyrë gati në një mendim së bashku. Edhe si ta them, kishim një klik domethënë të përbashkët që vetëm ne kuptonim çfarë do ndodhte me aventurierët. Ja shpjegojmë njerëzve të tjerë nuk e kuptonin, edhe thamë, okay, atëherë më mirë kur ta realizojmë dhe ja tregojmë. Në një moment caktuar menduam edhe të ndronim emër, unë dhe Evi. Po. Tham, ta kemi si opsion, pra nëse nuk shkon siç duhet, të ndrojmë emër edhe. Po, ose të zhdukemi nga Shqipëria. Jo. Po unë domethënë me një guxim shumë të fortë, edhe Aldo me një besim domethënë shumë të plotën ndaj meje. Më besovi domethënë që edhe që nuk isha i botës së artit, më besovi domethënë që ky produksion do ecë, edhe ikme si ta themon një full throttle që do ta realizojmë, domethënë nuk ka going back domethënë. Me që themi të puna e besimit, Devi, se e përmendë vet. Ti e le të gjithë drejtimin kreativ, le të themi, në dorën e Aldos. Si e krijuat këtë klikun e mënjëhershme? Pra si e krijuat besimin të njëri tjetrit? Ti ja le të gjithë pjesën e kreativitetit Aldos, ti kishe pjesën tjetër të biznesit. Kur unë e kuptova që unë dhe Aldo kuptoshin shumë mirë dhe ja lasha atë pjesë aty ta realizoj domethënë më së miri. Aldo, kush është aventurieri jot i preferuar? Cecilia ka një pjesë favorite, një pjesë të preferuar time. Unë do thoja Lindi. Lindi është më i kompletuar, kam përshtypjen. Evi? Kjo është që ke vështirë, në fakt.
sepse unë të tetë i kam shumë gjanë. Pse kam gjanë? Sepse gje vetën time në të tetë. Pjesa ime, dhe më thënë, është në të tetë personajet. E gje vetën, dhe më thënë, mirë po unë kam të preferuar, normal. Unë po them një... është një çmendur që... Dodo, normal. Që edhe e urej, po edhe dua shumë në një të kohë. Sepse e urej, jo në një mënyrë, dhe më thënë, këshu, po... Love and hate. Love and hate, dhe më thënë, e dua Dodon, edhe... Po nuk po them që nuk e dua të tjerit, e dua të gjithë shumë. Po ti, Ana, se s'kemi pyetur akoma. Well, unë nuk kam patur një aventurier të preferuar, por kohët e fundit ka filluar të më pëlqej shumë Kria. Jam bërë shumë ndjekse zjarë të Kris. Cili ka qenë momenti më gallat gjatë xhirimeve të aventurierve? Më gallat. Ato të gjitha kanë qenë shumë gallat, po është njëra që më ka pëlqyer më shumë, ajo ishte shumë edhe serioze gallat në fakt. Ishte pjesa ku ty ka personazhet kanë vajtur në qiri lalëzës dhe kanë bërë një ndeshje në boks. Tamam boks. Ndeshja ka qenë tamam serioze. Thjesht ishin të ikinin atë inatin me njëri tjetrin edhe ne pse jo, i ofruam që duani të zifeni, mos u zini më fshehur apo mos u zini më rrugën kamerave. Rrugën më paqësorë të mundshme. Ju ofrojmë domethënë një vend ku juve mund të ndesheni tamam. Pse më ka pëlqyer ajo më shumë? Sepse ne si staff nga jashtë, edhe pjesa aventurierëve, zgjodhëm të preferuarin tonë. Unë zgjodha temin, mirë po isha vetëm unë tifozi një personi dhe të tjerët domethënë zgjodhën personin tjetër. Edhe ajo, dhe më thënë... Star cheering, dhe më thënë të gjithë nga jashtë, bërtit embrat, gri duart, you can do it, dhe më thënë gjithë këto... Ndeshje boksi reale. Tamam, ndeshje boksi reale, dhe ashtë edhe pjesa me, që është shumë edhe në televizion, me pjesën e lindit ku ngrejat puqinë. Lindi është ajo që i dha forcë, dhe më thënë... Njërit nga aventurierët. Okay. Edhe unë isha tifozi, i ati personi. Me pak fjalë luajt e blofin. Po, luajt e blofin edhe po më la poshtë. Momenti më gallat, po jo gjatë xhirimeve, se këtë e tha Evi, edhe për mua kjo ka qenë momenti më gallat, se kemi kthyer xhirin e Lalësit përmbys, po gjatë audicioneve, kush ka qenë momenti që ti do të mbash mend gjithmonë? Një moment i bukur është me Steven, në fakt. Një person ishte jashtë studios, edhe i thot Stevit të shko brenda se ke regjizorin direkt brenda. Ne ishim në kohë pushimi. Dhe vjen Stevie dhe më takon direkt. A ishte veshur komplet si Aladini, sepse Aladini sa po kështë dalë në kinema, ishte frëmzuar me stilin e flokëve të ati, me lukun, edhe kështë vën lente një ngjyrë çuditshme, do më thëmë, sa i eksperimenton shumë me këtë ngjyrët, edhe vjen direkt edhe vetëm jep dorën këshu, edhe pash, thash, okej, okay, është gjenial. Edhe isha shumë i kuriozuar edhe gjithë intervista do më thëmë, ndërkohë që ne flisshim, a i vetëm bandë të sytë hapur dhe i dilin lot nga sytë, i skuqeshin sytë, i dilin lot nga sytë, e po të Stevie ke pirë gjo? Jo. Edhe si ti këtë kuqë. Edhe kjo ishte moment, do më thonë, nga latë. Ishte pjesa ku Stevie kishe lentet në syrë, ja? Nga lentet, po. Alto, ti përmendë Blueberryn si vëndin ku janë zhvilluar audicionet e aventurierve dhe sigurisht është shtëpia e produksionit që ka prodhuar aventurierët. Çfarë prodhohet tjetër në Blueberry's Production? Tu kryesisht prodhohen energji pozitive, në radhë parë. Pa tjetër. Tu prodhohet një vibe shumë pozitiv, prodhohen ide shumë bukura, ide që rrinë të fjetëra në letër, po që shumë shpejt do realizohen gjitha. Këtu prodhohen music videos, prodhohen spote televizive, filma shkurtër, filma gjatë. Dhe jemi të hapur për shumë projekte tjera, do më thënë, që kemi në horizont. Qëfar do lloj gjëje që mund të bëhet, ne mund të bëjmë. Po në fakt ne kemi logon e kompanisë. Blueberry Production edhe poshtë, sa po hynë të dera, lexohet aty çfarëdo që ti mendon ose e imagjinon, mund të xhirohet. Kështu që ja kemi lënë të lirë imagjinatës. Në fakt, Blueberry Production është në anglisht dhe direkt mund të shkruaj mendja që është sugjerimi i Evit. Evi, pse quhet Blueberry Production? Pse Boronica? Blueberry Production, well, mamaja ime preferonte shumë lulet. Dhe lulet, kur vinte, domethënë, kur vija në shtëpi, ishin lulet plot, obori ke shtëpia ishte plot me lule. Dhe kishte ke dritarja kuria, unë ishte një pemë që ishte boronic, do më thënë, blueberries. Edhe thash, do më thënë, pse jo, do më thënë, blueberries në anglisht tingullon shumë bukur, edhe në Shqip, në që ose thua boronic, nuk tingullon aqë bukur, sa që tingullon në blueberries. Edhe thash që të vazhdoj, do më thënë, ajo family tradition që
Blueberries Production. Shumë, shumë interesante, të gjitha bizneset e familjes në bajnë e me Blueberries. Do më dhe shdoj gjithë do më dhe në që ka lidi me biznesi ka... Mamaja jo të mund të jetë shumë krenare për ty. Shpresoj. Pyetja që unë shumë më shpesh në rrjetet sociale, në YouTube, everywhere, është a do ndryshoj sezoni i dytë i aventurierëve? Lokacionet, personazhet, formati? Sezoni i dytë, në fakt është vazhdimi i sezonit të parë. Ne kemi bërë të ditur tashmë publikisht që është vazhdimi i sezonit të parë. Gjithçka që është gjëruar verën e kaluar do vazhdojë xhirimi. Për të gjithë ata që janë shqetësuar për koronën, domethënë atëherë nuk ka pasur korona, kështu që nuk do habiten kur ti shohin njerëzit prapë bashkë nëpër klube, nëpër kështu. Është vazhdimi i sezonit të parë. Ndryshimet do jenë në grafika. Është një term teknik. Profesional po themi, por teknik, por që në grafika do ketë disa ndryshime, do jenë pak më të kuruara. Dhe këto janë ndryshimet kryesore për tek e dytë. Ketreshi, kemi menduar që ta kurojmë më shumë vizualisht. Po personazhet do të jenë të njëjta. Personazhet deri tani domethënë nuk kemi të garantuar, domethënë prap do kemi një audicion, do hapem audicionet që të ketë dhe dikush tjetër domethënë shansi që të jetë pjesë aventurierëve. Nuk po themi ja do ndrojmë dikë, domethënë këtë do ta shohim domethënë në vazhdim, në fund fare kur mbaroj aventurierën 2. Po besoj se duke kuruar vizualisht, mendojmë se mund të kapim edhe, domethënë mund të japim diçka në televizion që mund të shohin edhe mosha domethënë të mëdhaja apo edhe mosha domethënë akoma më të reja se 18. Kur bëm aventurierët njëshin dhe dyshin, ishte diçka që nuk ishte limite sepse menduam se do kapim një audiencë si mosha 18 me 35, domethënë një moshë domethënë kështu që mund të dëgjojnë dhe të shohin çdo gjë. Nuk e parashikuam që do kapim edhe mosha domethënë akoma me adoleshente 16-17, dhe për këtë rast domethënë me që kemi kapur domethënë këta fanca dhe ne do mundojmë të kurojmë emisionin sa më shumë domethënë. Që të jetë më i përshtatshëm edhe për këto moshat më të vogla që duam apo zuam ne kanë qef të ndjekin aventurierët dhe ne nuk i ndalojmë dot. Ata nuk i ndalojmë, normal që nuk i ndalojmë, por ne çfarë mund të bëjmë, ne mund të filtrojmë pjesët domethënë që nuk mund t'i japim atyre domethënë si... Përveç se nuk i ndalojmë dot, ne i duam shumë edhe i falenderojmë shumë që na ndjekin. Duke qenë se formati aventurierëve është shumë kontravers, a keni patur probleme në lidhje me biznesin ose me televizionin ose me audiencën në përgjithësi? Në radh të parë falenderojmë Top Channel, sepse besoj te produkti jonë, kanë një vizion perëndimor dhe prandaj janë në këtë moment te televizioni më i mirë dhe më i shikuar në Shqipëri. Në lidhje me biznes, ky format është një nga formatet më të shikuar në Amerikë. Nuk po flas aventurierët, po e kam fjalën domethënë në lidhje me llojin e emisionit, në reality show. Mund të përmend disa emra, besoj se ti ke parë, Keeping Up with Kardashian, Love Island, Jersey Shore. Këto formate janë, si ta them, kanë një audiencë shumë të fortë, domethënë që janë një promotor në lidhje me bizneset. Pra janë arma më e fortë e marketingut të bizneseve. Po, reality show është një promotor shumë i fuqishëm në lidhje me marketingun dhe ka një audiencë shumë të fortë. Në fakt besoj që një pjesë e vërtetë së kësaj, sepse jam totalisht dakord, domethënë, një pjesë e vërtetës është që njerëzit deri diku kanë qenë të mërzitur të shikonin të njëjtin kurim në televizion, domethënë gjithçka perfekte. Kishin nevojë për një dozë realiteti, domethënë të shikonin gjërat siç janë. Sado që mund mos i përkasin realitetit atyre, paktën e din që është një realitet, domethënë është një realitet i tillë ku njerëzit zihen, pinë, shajnë, ofendojnë, nevrikosen, e kupton. Kështu që besoj kjo ka qenë një çelësi i suksesit për të marrur sa më shumë audiencë. Por është një audiencë e vërtetë, kam përshtypjen, është një audiencë që janë me vërtet fanca të asaj që shohin. Domethënë çfarë i premtohet, e shikojnë edhe bëhen fanca. Kjo është në lidhje me audiencën, po në lidhje me biznesin, çfarë mendimi ke ti Alto? Fatmirësisht bizneset edhe na kanë suportuar. Nuk janë ndikuar as pak nga natyra kontroversale e show-t. Show-u jonë dhe i diku domethënë është pak i guximshëm, sidomos si viti i parë që ishte. Megjithatë, treguan që kanë goxha vizion. Në fund fundit për ata është biznes. Është biznes i pastër dhe në biznes është çfarë ti sjell në tavolinë. Ne sollëm audiencë, fatmirësisht, sollëm një grup mosh shumë interesante, domethënë duke filluar nga adoleshenca deri në një moshë të tretë, ka shumë fanca që janë një moshë që unë nuk e prisja të ishin fanca, domethënë.
dhe besoj që ka shumë potencial për tek sezoni 3. Po të mos harojmë që po bëjmë një krahasim mes Shqipërisë dhe Amerikës. Akoma ka një ndryshim shumë të madh në mentalitet, apo jo? Kam përshtypjen që e njëjta gjë aplikohet edhe këtu në Shqipëri. Nëse në Amerikë, domethënë ky lloj formati ishte më i suksesshëm për sa i përket marketimit të një biznesi apo të një lloji brendi çfarë do, në Shqipëri është njëjta gjë. Është njëjta gjë sepse ky format është po aq i suksesshëm sa andej, për një arsye sepse interneti na ka sjellë një globalizim informacioni. Edhe një adoleshent në Shqipëri është po aq i updateuar me një adoleshent në Amerikë, kam përshtypjen. Kështu që duke qenë që kemi deri diku po afrohemi në mentalitet. Me këtë mentalitet kam përshtypjen që edhe sponsorat apo bizneset janë shumë komod të le të themi të investojnë në një format i cili është kontroversial. Ka edhe një gjë tjetër që mua më pëlqen shumë në fakt. Unë vetë kam ndjekur Keeping Up with the Kardashians, edhe kam qenë shumë fanse. Në momentin që bëhet një produkt vendas, është më i prekshëm. Pra unë nuk duhet të mendoj nëse unë e gjej veten tek dikush nga ky reality show, nga Keeping Up with the Kardashians. Unë gjithsesi duhet të mendoj që ata janë në një dimension tjetër, në një kulturë tjetër. Ndërkohë që aventurierët është një prodhimi joni edhe personazhet janë më të prekshëm, ata jetojnë po në të njëjtin vend me ne, edhe besoj kjo e ka ndihmuar shumë. Kam përshtypjen një vërtetë kësaj është fakti që këta ishin të gatshëm të dilnin pa dorezo. Unë nuk kam parë, me thënë drejtën, që në televizion të dalësh kaq hapur. Domthonë secili ka një lloj perde, një mask, një limit, le të themi. Dhe këta kanë dalë pa limite, dhe pikërisht sepse kanë qenë të parët që kanë dalë me vërtet pa limite, kanë krijuar një lloj dashamirësie nga populli, janë të vërtet. Dhe kur je i vërtet, domthonë sikur admirohesh ndryshe, kam përshtypjen. Ndoshta mund të jetë kjo. Aldo, të lutem, mund të më bësh një parashikim për sezonin e dytë të aventurierëve? Sa bombastik do jetë? Për fansat, do shtoja që ata kanë pasur një kërkesë, ne të kemi sa më shumë seri. Doja plotësojmë kërkesën. Pra do ketë më shumë seri se sa sezoni i parë? Po. Do jetë bombastik. Unë e di se si do jetë dhe kam gjetur këtë sot më erdhi në mendje kjo fjala bombastik dhe mendova kjo fjala i shkon sezonit të dytë të aventurierëve. Bom. Po përmendimin po, ta bom, bom. Përmendimin tuaj, në qofë se ju pyesim ju, pse duhet t'i shohin njerëzit aventurierët? Ana lodheshi. Atër në kur shkosh në shpi, do shkosh diçka që është zbavitse, do t'i futësh kokoshka, do t'i bësh gati dhe do jesh gati për të parë aventurierët. Është reale, argëtuese, jo e mërzitshme, humor sa të duash, edhe pse jo, domethënë. Edhe të gjithë këto skenat që përmendi Aldo. Dhe të gjithë skenat që përmendi Aldo. Spicy. Po. Aldo, ti pse mendon se duhet të shihen aventurierët? Është ky elementi kur ti lidhesh me një personazh në një mënyrë platonike, domethënë, është si thuash që çfarë do bëja unë po të isha ky. Edhe ose mund të jetë një ëndër e fshehur secilit që s'ka marr pjesë aty edhe thot, unë mund të isha ky ose mund të isha ky. Edhe shikon deri diku veten e vet në fytyrën e lindit ose të dodos ose të stivit. Në një formë tjetër, në një lloj energjie. Po, shikon domethënë veten e vet në një univers paralel, le të themi. Një arsye tjetër, mendoj që do ishte fakti që ato njerëz domethënë bëjnë veprime dhe gjeste të cilat ne deri diku nuk do kishim guximin t'i bënim në televizion. Edhe është si një lloj inspirimi, domethënë një lloj atashimi që bëhesh me ata, sepse ti shikon dikë i cili është në kushte që mund të ishe edhe ti, por bën veprime që ti s'do i bëje, sepse ke këto muret, siç e thash, domethënë ke këto perdet, këto deri diku maskat, pra personi publik, personi privat. Ndërsa ata janë si publik, si privat, janë po njëti person edhe deri diku i admiron për guximin që kanë. Unë mendoj që në fakt problemi më i madh është që njerëzit i marrin shumë veprimet të personazheve si të aventurierët apo edhe në programe të tjera, i marrin shumë personale. Edhe preken shumë nga veprimet e dikujt tjetër kur në të vërtetë nuk duhet they shouldn't care. Kështu që unë mendoj që thjesht nuk duhet të lidhemi më shumë se ç'duhet me personazhet. Ju besoj e dini që nuk mund të shpëtoni pa marrë pyetje nga ndjekësit edhe nga publiku që ndjek aventurierët, right? Jemi gati. Okej, okay, unë me shënë se ju më kishit marrë të gjithë stafin edhe unë isha komplet vetëm në studio, nuk isha kosh këto pyetjet ti përzidhja dhe ti printoja, ti ishte i lexojmë live nga Instagrami, si thoni? Dakord, jam dakord. Okej, okay, pyetja e parë. Pyeti përzidhja pak. Yours Bujta,
A jeni penduar për pranimin e ndonjërit nga aventurierët, thuaj të vërtetën ose hesht për gjithmonë? Absolutisht jo. Jo. Okej. Vans 13 dhe ka një emër shumë të gjatë të cilin unë nuk do ta lexoj. Momenti kur keni mërzitur më shumë një prej aventurierëve, pra ju ose produksioni, besoj e ka fjalën, ka mërzitur një prej aventurierëve. Ne nuk besoj të kemi mërzitur asnjë. Asnjë nuk besoj. Ne kemi argëtuar përkundërs, mërzitur. Sarela. Po si të vajti kjo është për ty Evi? Po si të vajti mendja të krijoje emisionin apo kështu kot s'kishe çfarë bëje? Kot, s'kishe çfarë bëje, a saktë ja fut një kot. Aldo, Geni Isaku thot, a jeni ju regjisori më i mirë deri më sot? Sot për sot po. Sot për sot. Nesër nuk e di, ka hyrë nesër? Nesër nuk e di, sot për sot po. Ore, no, më shumë. E keni menduar ndonjëherë si do ishte aventurierët pa Emilianon? Besoj se thjesht mund të ishte një Emiliano i dytë, mund të ishte një manager gocë, apo mund të ishte një manager tjetër. Emiliano plotësoi domethënë detyrën e tij, si koncept i aventurierëve të rolit, po shumë thjesht mund ta plotësonte edhe dikush tjetër. Pavarësisht se Emiliano ka bërë punë shumë të mirë, po është i zvendësueshëm. Cleo thot, a do të ndryshohen aventurierët në qoftë se do të ketë ndryshime, kush do të largohet? Cleo janë konfidenciale këto gjëra, domethënë do ketë disa ndryshime, por që do i lajmërojmë së shpejti. Okej. Okay. Julio001, na jepni një spoiler. Okej, okay, një spoiler i vogël, janë dy shok, të cilët kanë një raport shumë mirë me njëri tjetrin, një raport shoqëror. Do vi një moment që nuk do kenë më atë raport shoqëror, do kenë një grindje shumë agresive me njëri tjetrin edhe njëri do përfundojë në spital. Ky është një spoiler, domethënë. Më shumë se që duhet të bënim në real talk, po gjithsesi. E fundit, Ensar Sefa 1. Do filloni më se vdiqem duke prit. Do fillojmë. Ta jap fjalën. Do fillojmë. Okej. Okay. Promise? Do fillojmë, do fillojmë. Okej, nuk do të lexoj më pyetje nga publiku. Okej, okay, Tuna, për të gjithë ata që nuk e dinë, përveç marrëdhënies të biznesit që keni ju, ju keni edhe një marrëdhënie shumë të mirë shoqërore, jeni pothuajse në të njëjtën moshë dhe shkoni shumë mirë me njëri tjetrin. Unë ju kam përgatitur një lojë, ndryshe nga të gjitha intervistat e tjera. Unë do them një statement, pra do them një deklaratë dhe ju do thoni nëse kjo deklarata shkon për Aldon apo për Evin? Po, okay. Do sidhni me njëri tjetrin. Cili nga të dy mund të anulloj një takim vetëm sepse nuk ka energjinë e duhur për të folur? Besoj se jam unë. Evi. Okej. Okay. Kush nga ju të dy është më i mirë kuptueshëm me aventurierët kur duan të bëjnë aventura ekstreme? Evi, besoj se unë. Ti nuk thua asnjëherë, jo. Nëse një nga aventurierët sëmuret, kush nga ju të dy do si rritë koka e krevatit sikur ta kishte fëmijën e tij? Se unë edhe ti bashkë duhet. Të dy, ka përshtypjen. Të dy. Po dikush duhet të jetë duke xhiruar ndërkohë, kështu që duhet të sigurohemi. Alternohemi, alternohemi me turnë. Me turnë. Yeah. Cili paguan kafet më shpesh? Eve. Cili nga ju konsumon alkool më shumë se tjetri? Asnjëri nuk konsumon, po unë pi një birë në muaj, kështu që jam unë më konsumues se sa Evi. Kush nga ju të dy është i martuari? Asnjëri. Cili nga ju të dy është më korrekt në orar? Evi. Unë kam një famë të tmerrshme për Vanesa, domethënë më mirë mos e prekim atë temë. Cili nga ju ka qenë aventurier në moshën e aventurierëve? Të dy, ha? Unë e di që e isha, po... Të dy. Me sa kam dëgjuar, Evi ka qenë më shumë. Me sa kam dëgjuar unë, Evi është më shumë aventurier se aventurierat, right? Po, edhe kur i shkoj aventurier, dëmë thënë, aventurat e tyre, sepse më kujtonin aventurat e mija. Dhe kështu i ka ardhur fundi, intervistës së fundit në Real Talk me aventurierët. Për mua ka qenë një eksperiencë shumë e bukur edhe mezi po pres që të rinisi sezoni i dytë i aventurierëve, që të rikthehemi përsëri me Real Talk-un shumë argëtues. Nga unë Ana, shihemi herën tjetër.